Zonja Elda Zhulali është kryetare e Presidentit Ilir Meta dhe ne kemi ftuar sot në studio për të folur pak për çfarë ndodh tani që Komisioni i Venecias e dha vendimin e vet lidhur me pyetjet që i dërgoi Kuvendi i Shqipërisë. Me sa duket, Komisioni heti morë për shkarkimin e presidentit, si që Zoti Balla premtoi në një dalje për media, do të vazhdoj punën dhe do të tentoj që ta shkarkoj presidentin Meta. Zonja Zhulali, faleminderit që jeni sot me ne. Faleminderit. Flasim pak për këtë temë. Atëherë duket në fakt, më njëherë pas publikimit të raportit final, u duk sikur të gjitha palët, qoftë presidenti apo dhe majoranca në anën tjetër, u duk sikur ngelën të kënaqur deri diku, sepse gjithsecili duket sikur e lexon sipas mënyrës së tij këtë raport final. Si vendoset presidenti përballë majorancës në këtë aspekt, më njëherë pas daljes së këtij raporti? Është shumë interesant ky konstatim juaj. E kam lexuar edhe diku të gjitha palët e kënaqura. Sigurisht që duhet jemi të gjithë kënaqur, sepse Presidenti i Republikës nuk mund të shkarkohet. Shkarkimi i Presidentit të Republikës është një akt shumë i rëndë dhe ndodh përpara, është shumë e përcaktuar mirë në kushtetutë se në çfarë kushtesh duhet ndodh. Nëse Presidenti ka kryer një shkelje shumë të rëndë dhe në disa parashikime të tjera, por Komisioni i Venecias gjeti që presidenti nuk ka kryer shkeljet e kushtetutës. Madje Komisioni i Venecias gjeti që presidenti i Republikës as nuk ka të kaluar kompetencat e tij. Komisioni u thellua edhe më shumë në një analizë të informacioneve që pat marrë si nga Kuvendi i Shqipërisë ashtu edhe nga presidenti i Republikës. Dhe pas analizës tërësore të gjitha fakteve, arriti në konkluzionin përfundimtar që presidenti pra as nuk ka kryer shkeljet të kushtetutës dhe as ka të kaluar kompetencat e tij. Dhe të mbetemi tek dëshira edhe majorancës ose qëllimi mirë që të mos të shkarkohin presidentin e Republikës. Megjithatë nuk është eksaktësisht ashtu, duke sigurisht presidenti do merrte edhe një medalje në Venecia. Megjithatë, Komisioni i Venecias është shprehur se presidenti Ilir Meta nuk ka pasur argumenta bindëse për anullimin dhe shtyrjen e zgjedhjeve dhe se akti i tij përbën dhunim të të drejtave të njeriut, duke u hequr qytetarëve të drejtën për të zgjedhur datën 30 qershor siç ai vetë kishte dekretuar, ai shkel të drejtat e njeriut duke u hequr qytetarëve pikërisht drejtën për të zgjedhur. Dhe kjo është e shkruar në raportin e Komisionit të Venecias. Dëgjoj Blendi, ky raport është shumë i hollësishëm. Dhe merë në analizë, si që thash... Shkët në 10 faqe, nuk është aqë gjatë për të lezuar, po... Ta mbërë, të lutëm, pra, merë në analizë të gjitha rrethanat. Pra, fillimisht ai niset nga premisa që ne kemi të bëjmë me kushte normale, në një vend normal, ku institucionet funksionojnë, ku gjykata kushtetuese është funksionale, ku palët politike... Ata e dinë situatën në Shqipëri. Të lutëm, pra, Komisioni i Venecias merë në shqyrtim fillimisht bazën ligjore se çfarë parashikon në kushtet e në një normaliteti në vend. Ata nuk mund të nisen a priori në kushtet ku ndodhet Shqipëria. Ata nuk e njihnin fare Shqipërinë. Ju e dini këtë? Ata kishin vizituar disa herë. Ata kanë vizituar vetëm një herë Tiranën, jo disa herë. Jo, edhe në herë të tjera do të thënë Shqipëria nuk është ashtu. Jo, nuk është ashtu, sepse anëtarët e Komisionit Venecias nuk janë të përhershëm. Ata ndryshojnë. Reporterët që u morën në çështjen tonë, na e pohuan këtë gjë në takim. Pra ju thoni që ata nuk e dinin të situatës së krizës politike në Shqipëri. Dhe gjatë takimit që patëm me presidentin, ata e ngritën këtë çështje si një shqetësim shumë të madh, sepse thanë ne vetëm pasi erdhëm këtu, kuptuam që kemi të bëjmë me një situatë të jashtëzakonshme, për cilën ata nuk ishin fare në dieni. Dhe prandaj atyre ju desh që të merrni të gjithë informacionin e nevojshëm, që të kuptonim se po, dhe pasaj në verdiktin final shkruan këto. Jo, që presidenti të kaloi fushën. Jo, nuk është ashtu. Në verdiktin final, verdikti final është ky që kam unë këtu, që janë 21 amendamente që janë bërë tekstit. Dhe nga këto 21 amendamente, pika 99, ja ku është kjo fjalia këtu, që thotë presidenti po, i të kaloi kompetenca, thotë se është hequr. Kjo presidenti nuk pati argumenta bindë. Ky është versioni final që po lexojmë. Në versionin final, jo, nuk është kështu, më vjen keq t'ju kundërshtoj. Në versionin final, në pikën 73, po më pas edhe tek 82 dhe 100, aty thuhet qartë presidenti i Republikës pati një qëllim legjitim.
Patjetër, pra, e kundërshton atë që po thoni ju. Mund të bëjmë politikë me këtë. Jo, kjo nuk është politikë. Unë po ua lexoj kështu siç është. Nëse ju nuk doni të bindeni për këtë, kjo nuk është. Nëse ju keni një version tjetër të Jo, ne të gjithë kemi të njëjtin version. A është ky nëni 99, lutem? Më fal. Atëherë ky ka qenë nëni i vetëm ku Komisioni i Venecias bënte një konstatim të tillë e merrte ai përgjegjësinë për të që presidenti nuk pati, dakor, mund të qëndrojmë këtu. Presidenti nuk bëri asnjë shkelje. Nuk e themun, e ka hequr Komisioni i Venecias dhe fjalia ku pranohej që presidenti ka të kaluar kompetencat është hequr. Në opinion nuk ekziston asnjë rresht ku të shkruaj që presidenti ka shkelur kushtetutën. Nuk po them që ka shkelur kushtetutën, po themi që nuk pati argumenta bindëse për anonimin. Jo. Ka shkelur të drejtat e njerëzit. Përkundrazi, aty thuhet që presidenti i Republikës pati një qëllim legjitim për shtyrjen e zgjedhjeve. Pse? Cili ishte qëllimi legjitim? Ishte shmangja e gjakderdhjes. Ishte mbrojtja e pluralizmit politik. Ishte mbrojtja e kredencialeve demokratike të Shqipërisë. Majoranca, megjithatë, megjithsa thoni juve, majoranca është e vendosur që me komisionin hetimor parlamentar ta shkarkojë presidentin Meta. Ktu unë bie dakord me ju, leti shtrojmë kartat, sepse mendoj se pavarësisht dhe pa e hyrë se çfarë motivesh kishte Ilir Meta në kokën e tij kur i mori ato vendime që mori për shdekretimin e 30 qershorit, unë personalisht nuk mendoj se i shërben Shqipërisë apo situatës aktuale të vendit që të vijoj me këtë. Komisioni i Venecias tha se shkeljet kushtetuese nuk ishin të rënda, nuk ka bërë shkelje të rënda kushtetuese, dhe se këto nuk justifikojnë shkarkimin e presidentit. Majoranca gjithsesi do ta vazhdoj këtë luftë. Si do i përgjigjet zoti Meta kësaj lutje? Çfarë do të bëj ai? Sa ai duket sikur ka pak opsione përveç se të bëj deklaratë. Tani Blendi, se këtë po e kthem, kjo është emision mëngjesi, në fakt edhe është pak e vështirë ta kthejmë në Hard Talk. Mund ta kthenim edhe kështu, por unë ju siguroj dhe nuk ka njëri që të mund ta kundërshtoj që nuk ka asnjë fjali në opinionin e Komisionit Venecias që presidenti i Republikës ka shkelur kushtetutën e para. Nuk ka asnjë fjali ku Komisioni i Venecias thotë që presidenti i Republikës ka të kaluar kompetencat. Por çfarë bën Komisioni i Venecias? Ka katër skenar dhe thotë: në qoftë se kuvendi i Shqipërisë, sepse edhe ata e kuptojnë që kuvendi i Shqipërisë ka një dëshirë të zjartë për të shkarkuar presidentin e Republikës. E kuptojnë dhe ata. Dhe thonë, duke kuptuar këtë gjë, edhe nëse kuvendi i Shqipërisë e merë në shqyrtim të çështje dhe shikon në dritën që presidenti ka të kaluar kompetencat, presidenti nuk mund të shkarkohet. Edhe nëse kuvendi i Shqipërisë e shikon këtë shkelje të presidentit si një shkelje të kushtetutës, përsëri presidenti nuk mund të shkarkohet. Edhe nëse kuvendi, thot Komisioni i Venecias, e konsideron këtë vendim presidentit një shkelje të rëndë të kushtetutës, përsëri qëllimi legjitim që pati presidenti i Republikës për shmangjen e gjakderdhjes, për mbrojtjen e pluralizmit politik, për mbrojtjen e kredencialeve demokratike të Shqipërisë, dhe jo vetëm kaq, por të gjitha veprimet e presidentit që përfshin dialogun me spalve, thirrjet pra për dialog, të gjitha përpjekjet që ai bëri që e gjithë kjo situatë mos ndodhte, dhe një sër arsye të tjera e bëjnë që presidenti i Republikës të mos mund të shkarkohet. Pra është vetë Komisioni i Venecias që parashikon të gjithë këto skenare. Megjithatë, në lidhje me këtë argument, edhe një fundit të lutem, se shumë e rëndësishme. Kjo i përgjigjet eksaktësisht pyetjes tuaj. Por jo me gojën time, me gojën e Komisionit Venecias. Ata kanë thënë, atëherë, ata kanë thënë gjithashtu që Kuvendi i Shqipërisë, përpara se ta marrë të vendim kaq të rëndësishëm, duhet vendos edhe për diçka tjetër që është shumë e rëndësishme, nëse shkarkimi i presidentit të Republikës i ul apo i ngre tensionet në vend. Pra i shërben apo s'i shërben? I shërben. Është kjo pyetja. Jo vetëm unitetit të popullit, thot i shërben apo e prish qëllimin për të ruajtur kontrollin dhe balancën në këtë vend. Pra Komisioni i Venecias këtu, po ta kuptoni, ka kaluar përtej rolit të tij këshillimor si organ që merret thjesht me legjislacionin, sepse kjo është këshill politike, nuk është këshill juridike. Dakor. Pse e ka bërë Komisioni i Venecias këtë gjë? Sepse e kupton që këtu ka një krizë të rëndë. Nuk është kjo një çështje thjesht për shkarkimin e presidentit. Nuk e kuptonin situatën në Shqipëri para. Unë thash nuk e kuptonin më herët kur ata erdhën në Shqipëri. Po sigurisht e njohin. Sepse duhet të kuptonin dy qendrime që herë e kuptonin. Blendi, në qoftë se ne të dy nuk kemi takuar asnjëherë më parë dhe në takimin ton të parë, unë të Blendi, unë nuk njoh fare se kush je ti.
dhe pas një muaj shkëmbimesh, informacionesh, që ti më thua se kush je, çfarë përfaqëson, nga vjen etj etj, unë nuk mund të pretendoj se kush njoh më. Pra, lëvizim pak herë pak sy të përpara, dakor. Jam dakord me ty. Me që ishim këtu ky argumenti i gjakderdhjes, ju përmendët edhe që kryeministri, ndjesë, presidenti e ka përmendur her pas herë në argumentat e tij edhe për zhdrëgëtimin e 30 qershorit. Në raportin e Venecias thuhet sepse që edhe ministri Brendshëm që Sander Lesha e ka patur këtë informacion, pra që ndoshta të një nuk e di të argumentin pra të shërbimeve sekrete, pra në plan për djegjen e parlamentit më 8 qershor dhe ai i shprehur pra Sander Lesha se rreziku ishte i menaxhueshëm dhe komisioni thotë që në konkluzion ekspertët vërejnë se presidenti nuk është në pozicionin për të ndërmarrë veprime të tilla për shkak se kushtetuta ja ngarkon Këshillit të Ministrave të shpallë gjëën e jashtëzakonshme. Pra, duke sigur edhe ky argument bie në nuk është kështu në fakt. Pra, kushtetuta jonë ka një nejnë, 170. Po, jo të shpjegoj pak, të më thënë. Se dhe vetë ekspertët e komision nuk e kishin qartë të situatë. Ne një 170 i kushtetutës sonë, pra shikon se në qëfar kushte shpalet gjendja e jashtëzakonshme në vend. Dhe kur shpalet gjendja e jashtëzakonshme në vend, sigurisht që nuk mund të zhvillohen zgjedhjet. Mjë po si shpalet gjendja e jashtëzakonshme në vend? Gjendja e jashtëzakonshme shpalet kur qeveria i propozon parlamentit për të marrë një vendim dhe parlamenti e miraton këtë vendim. A kishin bënim ne me një gjendje të jashtëzakonshme, po në qofë se ju prisni që fillimisht të vrite njerëz dhe pastaj ne të shpallim gjendjen e jashtëzakonshme, okej, edhe kjo mund të ndodhë. Në momentin që ministri Brendshëm thotë që ishte i menaxhueshëm rreziku, tani ministri Brendshëm post factum mund thotë çdo gjë. Rreziku që i kanonsej vendit më datë 8 qershor ishte aty, ishte me një hershëm, dhe jo më kot, ju mund të bëni edhe një rikëthim në gjithë që farë ka ndodhur gjatë asaj kohë. Kur këni të gjuar ju që gjithë komunitetit fetare në vënd, të mridhe një zëri dhe të bëjmë paralajmërime të atyre përmansave që bënë atë kohë. Për të rikëthyër, për të lutë tensione. A kanë qënë deklaratat e ambasadave dhe departamentit të shtetit dhe ambasadave të huaja në Tiran të pa precedenta? Duke parlamentuar shka në rezikë. Me që da ishte një situatë që zgjate për 6 muaj. Ju në media, a keni mbuluar pikërisht këtë lloj frime, këtë lloj tendence, këtë lloj rreziku që ka nosë në vendi. Sepse ishte gjykimi i presidentit që situata ishte e rëndë. Këtu që më thotë që ministri Brendshëm ka menduar se e menaxhonte situatën, ne si shqiptar nuk na thot asgjë, por as presidenti i Republikës i cili ka informacione, ka marrë dhe ka përdorur ka informacione për te asta që ndjenim ne. Çfarë në gjykimin e Zotit Meta? Le të hedhim pak sy përpara. Nuk mbetet në gjykimin e Zotit Meta, presidenti i Republikës merr informacione për të vlerësuar rrezikun që ka nga burimet e tjera, të cilat nuk i kanë qytetarë shqiptar. Zoti Lesha po thoshte unë e menaxhoj. Zoti Meta mendonte se nuk ishte i menaxhueshëm dhe duhej që të bënte një veprim. U vërtetua se si menaxhua situatën në Tiranë blendi. Jo vetëm protestuesit, por të gjithë qytetarët e Tiranës vuajtën pasojat e gazit lotcjellës. Po ndërkohë kishte njerëz që pinin kafe. Po nëse kjo gjë kishte kaluar, po çfarë cikane do të kujdeseni për ata që mund të jenë viktima të kësaj situate. Prandaj thash në gjykimin e presidentit. Po pastaj po kalon që mirë u dëmtuan qytetarët e Tiranës, po Shqipëria vazhdon të ekzistojë, se kështu ky është argumenti që thoni ju. E rëndësishme për presidentin e Republikës dhe për çdo përfaqësues zyrtar dhe serios të shtetit shqiptar është që asnjë jetë njeriu të mos cënohet. Asnjë jetë njeriu të mos humbas. Pastaj nëse ju këtë konsideroni pak apo shumë, kjo është një çështje që nuk mund ta përcaktojmë. Dakor, do të vizitojmë pak përpara. Sepse tani këto gjëra, siç thon ata, lojra të mbaruan. Pra, Komisioni i Venecias e dha raportin e vet, nuk e gjykon presidentin të shkarkueshëm, jemi shumë dakord me këtë. Pavarësisht që mund të kemi, po themi, mosmarrveshje se cili ishte roli eksaktësisht i tij, bjem dakord me këtë, që presidenti Ilir Meta nuk duhet të shkarkohet. Kjo është çfarë Komisioni i Venecias e thotë, sepse arsyet për ta shkarkuar nuk janë aty. Majoranca thotë ne do ta shkarkojmë. Pyetja është çfarë do bëj presidenti në këtë situatë? Po askush nuk mund t'i mbi vendoset vullnetit të palëve për të vepruar. Presidenti nuk ka asnjë mekanizëm për t'ju imponuar vullnetit majorancës. Majoranca ka vetëm një rrugë për të ndjekur, që është rruga ligjore. Nëse komisioni hetimor do të ndalë me një përfundim,
ata më pas do të vendosin nëse duan ta çojnë, ta autorizojnë kuvendin të kërkojë shkarkimin e presidentit në gjykatën kushtetuese apo jo. Çfarë mendon presidenti? Mm-hmm. Mendon se do ta ndjekin deri në fund? Edhe më pas do të jetë gjykata kushtetuese ajo që do të marrë një vendim përfundimtar nëse presidenti i Republikës mund të shkarkohet mm-hmm. ose jo. Është pra këtë do të pyesë. Çfarë mendon ai vet? Do të shkojë kjo deri në fund apo është një lojë e majorancës për mbajtur po them një farë tensioni midis dy institucioneve? Presidenti nuk ka asnjë mendim për këtë çështje. Presidenti kishte detyrimin që t'i sqaronte të gjitha rrethana të Komisionit Venecias, edhe pse duhet ta pranojmë, edhe reporterët aty e ngritën dhe përfaqësuesit e Komisionit Venecias e pranuan si një gest jo fort të bukur, jo fort të denjë për një vend që çon presidentin e Republikës e vënë në test përpara Komisionit Venecias, sepse është institucioni më i lartë i vendit. Dhe e qonë për të testuar për një qështje që në fakt në thelp prek pa aftësinë e klasës politike për zgjidhur krizat e veta politike. Presidenti i Republikës nuk ishte arsyeja pse u shkaktua kriza politike në vend, as kriza kushtetuese, as kriza institucionale, as kriza përfaqësimit. Këto gjëra ndodhën për shkak të vullnetit palëve politike. Dhe shkarkimi presidentit nuk do ta zgjidhë krizën. Pra, presidenti nuk ishte as burimi dhe as çelësi i zgjidhjes së krizës politike. Kriza politike do të mbetet këtu. Këtë tha Komisioni i Venecias, këtë u tha të gjitha palëve. Madje presidenti i Komisionit të Venecias zoti Gianni Buquicchio tha e tha shumë qartë në fillimin e mbyllse. E tha brenda në seancën plenare, po edhe faleminderit me qira fjala sepse a 2 CNN ishte vetëm një media që ndoqi këtë ngjarje nga afër. Dhe presidenti Buquicchio tha që palët duhet të ulen dhe të dialogojnë sepse pas 30 vitesh ta eksperiencë që un kam patur me Shqipërinë, kam parë që në Shqipëri nuk është problem ligji. Është problem mungesa e dialogut mes palëve. Me që jemi këtu, do të ketë një hap konkret të presidentit Meta tani më për të zgjidhur vërtet krizën, për të ulur palët në tavolinë. Do të bëhet ai vërtet faktor dhe të kryejë vërtet detyrën e tij si president, që ndoshta përpara se të shkojë në raste të tilla ekstreme, mbase të uli palët, të japi një drejtim zgjidhjes dhe të presim që gjërat vërtet rregullohen, sepse vërtet edhe në raportet që vijnë edhe nga ministrat e jashtëm pam të Bashkimit Evropian, një nga pikat kryesore është edhe pikërisht zgjidhja e krizës dhe ulja e palëve në tavolinë. Do ta mbajë këtë detyrë presidenti, ka një hap konkret? Presidenti ka bërë përpjekjet që në fillim vazhdon të bëjë për të vendosur çfarëdo lloj ure dialogu mes palëve, që ato të ulen, të bisedojnë dhe të zgjidhin mosmarrveshjet mes tyre. Presidenti që një vit më parë ka këngulur që e gjithë energjia kombëtare duhet përqendruar për çeljen e negociatave të antarësimit. Ju mbani mend që ai tha që një vit kalon shumë shpejt siç kaloi sot një ditë dhe kështu ndodhi. Madje presidenti paralajmëroi që viti i ardhshëm do të ishte shumë i vështirë për të marrë një vendim pozitiv për Shqipërinë, siç po shikojmë që po ndodh. Të gjitha këto presidenti paralajmëroi, jo thjesht i paralajmëroi, por ai u përpoq që t'i ndihmonte palët që të vinin në rrugën e arsyes dhe të merreshin me çështjet. Dakor, puna çfarë do të ndodhë? Reale dhe problemet reale që ka vendi dhe jo me një krizë artificiale. Presidenti vazhdon t'i bëjë këto përpjekje, do të vazhdojë të bëjë thirrje palëve, do përpiqet t'u krijojë hapësira nëpërmjet mekanizmave që ai ka në dorë. Do të ketë vështirë pra ai shkon sa majoranca do ta mbajë në hetim. Presidenti të mbetet në rolin majoranca mund të vazhdojë me këtë qasje. Që në farë mënyre e zgjat krizën. Por ju e patë që presidenti e Republikës nuk ju shmang për asnjë moment përgjegjësive të tij. Ai shkoi në parlament, u përbën me parlamentin. Pra, presidenti i Republikës është shumë i qartë në rolin e tij, ka vullnetin e plot për ta ushtruar të gjithë rolin dhe kompetencat që ja parashikon Kushtetuta, që siç pranoi Komisioni i Venecias, ai nuk i ka thjesht formale dhe ceremoniale, por i ka substanciale. Në këtë aspekt. Dhe me peshën si figurë autoritative, edhe si një politikan me përvojë të gjatë, presidenti Meta do të bëjë të gjitha përpjekjet e tij që vendi t'i kthehet rrugës ose
le temi veprimeve që shkojnë brenda shinave kushtetuese dhe ligjore, se kjo është gjë e rëndësishme. Por presidenti nuk mund të marrë për asnjë moment rolin e palëve të tjera. Patjetër, pra që ndron midis palëve ose mbi palët, po themi. Mbi palët. Mbi palët, po midis tani që duhet që të negocioj pak për të ulur, për të ulur bashkë. Ai do të qëndroj si arbitër sepse si, e parashikon kushtetuta. Gjatë ditës së djeshme ishte edhe ditëlindja e zotit Sali Berisha. Në media ishte një lajm, nuk e di nëse mund ta konfirmoni këtë, që zoti Ilir Meta, presidenti i Republikës, i pa dërguar aty 75 të mëshira të bardh. Është publikuar vetëm duke të thënë në secilën është në Facebook. Është dhe kjo anë pra e presidentit, që nuk është gjithmonë të ofrejës serioze dhe vetë aty, po jo, i ka dhe këto gëzimet... Kote fundit ka bariuar shumë në postimit. Unë e nëzohar në portale, dojë ta konfirmuje nëse ishte e vërtet. Ka përpiqet në bajë mardhënje shumë të mira në gjithë spektrin politik, ashtu si që ka mardhënje shumë të mira me figurat spikatura nga Partia Socialista, ashtu ka dhe nga Partia Demokratike, e kështu më radhë, dhe nga partit tjera në Shqipëri. Kjo ka qenë gjithmonë një aset i tij shumë i fortë, besoj unë, që ai vazhdon të ndaj. Berishën e ka pasur gjithmonë pikë të dobët ai. Si çfarë? Flet vetë presidenti për këtë, kështu që çdo fjalë ime është lule për e treguar në këtë rast. Ilda Zhulali, faleminderit që ishit me ne sot. Shumë faleminderit për kohën sot në mëngjes. Ilda Zhulali është kryetare e presidentit Ilir Meta, pra folëm pak për situatën pas Venecias, se çdo të ndodhim pas.